Briteo, Team Briki, Team Mateo, e të gjithë me radhë që kanë dhënë aq shumë emra sa kemi aq shumë çate sa nuk numërohen. Me të mirët ju përshëndes nga Prishtina. Edhe na të përshëndesim nga Prishtina. Mateo ka ardhur në Prishtinë me Bolin. Bolin e kishte marrë malli për mamin. Veç Bolin. Okej. Bolin e kishte marrë malli se më ishte të vdek. Brazi. Ju përshëndes nga USA. USA. Amerika. Australia, Kanadaja. Edhe faleminderit shumë, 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 shumë. Faleminderit për çdo gjë, ju duam shumë. Mos i ngoni ato lajmet pa lidhje që dalin që po. se janë njerëz që dojnë thjesht vëmendje. Shumë lajme, shumë poste, shumë shtrembërime ka vërdall, po njerëzit këtë punë kanë, kështu që nuk është se do merremi tu i kthy përgjigje apo kundërpërgjigje. Sa vete janë? 500. Ju dua dhe na dojnë aty shumë. Yje. Yje. Mirëmbrëma. Ja, Briki Mateo. Shumë të mirë, respekt, shumë respekt për ty. Ju përshëndes nga Ulqini. O, Ulqini, a e kanë Ulqini, Mali i Zi, po kam qenë dy herë okay. për pushime. Në Ulqin kam me pru Mateon, është deti më i bukur. Maqedonia ju don. Përshëndetje speciale për diasporën. Deka që bante. Ka ma bot kështu apo jo? No. Ja ka nis ky pe bën tash. Ku më harruan me bo pe bën me. I thash dhe bjetës, nuk e bën. I thash përshëndetje, thash bëje kështu, jo jo. E bëjmë kështu tash. Na shta s'din me bë, do të mësu. Pa mësoja unë. Disa janë mësu Monika, Arbi dhe Ledioni. I vim pak kohë. Përshëndetje nga Prishtina. Edhe na nga Prishtina. Egi. Egi të duam shumë, je shumë i mirë. Love you nga Londra. Nga Toskana. Apo, apo pse? Ju duam shumë, ju përshëndesim shumë, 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 jeni shumë të mirë, faleminderit për çdo gjë, për çdo mbështetje, jeni shumë, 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 shumë të mirë, shumë faleminderit. Zoti ju dhashtë bereqet, if you give me one chocolate, I give you 20 chocolate. 20, fajtë 20. 20, 20, tash e meritoj 20, jo 10. Ju duam shumë edhe... Düsseldorf.